sikur njëri parëse me vdekë atë minutat e fundit, dhe këtë besoj që nuk mund t'ju shitët një opinion i tilë, dhe këtë mund t'ja veç i shparve kanë të këtë regjimi i vëqishë dhe njërës të ti me gjithë shërbimin inteligencë që mënohë në gjdo aspekt me dëmtu Kosovën, pa e kanë të këtë. Me apo pa asociacion do të votohet të këshiri ministrave të këshirit e Europës? Po, pyetje shumë e mirë, në këtë mendoj që ta shëve shtuja që është bo kështë dhe asociacioni si që kemë përmenë edhe një intervjisat e juve, Zoti Kurti kaluaj tërë, edhe Zoti Kurti kaluaj me kartat, me në raport me Bashkimin Evropian dhe Amerikanët, këtë ku nga bim dhe tash dhe Zoti mësë të kështë e Kosovën, mësë pranimin e asociacioni, Zoti Kurti do të qysh nesër ta qëj statutin e asociacioni në gjikatën kështetuset të dhuruar nga Union Evropian dhe Amerikanë, dhe këtë nëse se vënë Zoti Kurti sa ma shpet, dhjetë të qëpare pretë Kosovën dhe nave që jemi në sankcioni dhe qështet e mbrenësve të Kosovës i ka bëhë qështet e jashme se shtë moneda sërbe dhe mos koordinimi me Evropianë dhe Amerikanët, po bjenë me përsisër, po vetëm këtu sende mund të penalizën Kosovën dhe mund të mos pranonë në këshillën e Evropës, tash më vesh Franca, Gjermania kam bëhë kush që duhet pa tjetër të themelohet asociacione dhe kodit civil i Republikës Kosovët duhet të votohet në Kuvendin e Kosovët, që është edhe ajo sfidë shumë e madhe, ka edhe mrena vetë subjektit të Kurti që kanë kundërshtarë mjaftë, që kanë dorë publikisht, po edhe nga opozita, dhe këto janë besoj që shumë të qarta që është një pikë qudisje madhe se a duhet votohet në këshillën e Evropës me 16 majtë, dhe dhe zoti, që zoti Kurti të thirë mendjes, të mbledh opozitën dhe njerëzit e vetë të partisë të votojnë edhe kodin civil të Republikës Kosovës, edhe të dërgoj qysh nesër stacion statutin në gjykatën kushtetuese për interpretim dhe shpilteri fundit që të hekë të gjitha ato të këqija si që është ato që është një entitet që mund të ketë kompetenca ekzekutive, asociacione dhe zote këto të eliminohen sa më shpejt. Kush është i interesuar në Kosovë për largimin e Gabriel Escobar? Kemi parë lajme të ndryshme, lexuam pak më parë një reagim të Departamentit të Shtetit për Gazetën Express që i hedh poshtë të gjitha aludimet kundër tij. Po, edhe unë kam lexuar atë shkrim dhe unë mendoj që këtë opinionin siç e thanë edhe vetë amerikanët në atë shkrimin dhe raporti amerikan që ato i bojnë dëm jo vetëm Amerikës, por edhe gjithë opinionet të sidomos këtij var Mini Balkanit perëndimor si shpeqojna, dhe unë mendoj që ato i komentojnë vetëm njerëzit kundërshtar të amerikanëve dhe Kosovës, dihet nga kush mund të sponsorizojnë ato shkrime, mund të vinë nga shërbimi inteligjent i Serbisë, Beogradit, që mund të çdo formë të dëmtojnë Kosovën, po vime përsëri prapë se vetëm ato e kemi kundërshtarën dhe armikën shokollor, dhe unë mendoj që këto